Qeveria Gjermane apelon partit politike në Shqipëri të marrin pjesë në zgjidhjet lokale të 30 qershorit, ndërsa vlerësojnë se dorëzimi i mandateve ishte një veprim i gabuar. Qëndrimi zyrtar vjen pas vizitës së dy përfaqësuesve të Ministrisë Federale të Punëve të Jashtme të Gjermanisë në Tiranë. Christian Helba dhe Thomas Ososki zhvilluan biseda me Presidentin e Republikës Meta, Kryeministrin Rama, Ministrin e Brendshëm Leshaj, Ministrin e Detyrë për Evropën dhe Punët e Jashtme Cakaj, me kryetarin e Partisë Demokratike Basha si dhe përfaqësues të shoqërisë civile. Të dërguarit e Merkel në deklaratën e përbashkët që pasoi vizitën e tyre, nënvizuan të drejtën për të protestuar si një element të rëndësishëm në demokraci, por thanë se dhuna është e papranueshme. Ata deklaruan se është detyra e të gjithë deputetëve të zgjedhur që me angazhimin e tyre në parlament të çojnë përpara reformat e nevojshme dhe të arrijnë rezultate konkrete. Ata vlerësojnë se bojkoti i parlamentit dhe sidomos dorëzimi mandateve nga opozita është i gabuar. Zyrtarë gjerman u bën thirrje të gjitha partive të tregojnë përgjegjësi për kundrejt zgjedhjeve të tyre dhe të marrin pjesë në zgjedhjet vendore të datës 30 qershor. Nga ana tjetër, sipas tyre, Shqipëria duhet të zhvillojë instrumenta efektiv për të parandaluar mashtrimet në zgjedhjet dhe blerjen e votave, duke garantuar besimin e pakufizuar të qytetarëve në forcën e votës së tyre. Por kjo, si kundër shprehen zyrtarët e lartë gjerman, arrihet vetëm me një parlament funksional për të realizuar reformën zgjedhore. Lidhur me akuzat e opozitës për vjedhjen e votave në zgjedhjet e kaluara, dy zyrtarët shprehen se duhet të verifikohen dhe përpunohen nga drejtësia dhe parlamenti në përputhje me procedurën e parashikuar.